nuk ngre flamurin e bardh. Ka shumë njerëz që na kanë ndjekur ne në këto tre vite sidomos, e ka më shumë njerëz që kanë dashur një formacion të ri politik, ka akoma më shumë njerëz të cilët pse duhet lënë të gjejnë zgjedhjen duke ikur nga Shqipëria, ndërkohë që mund të, dhe kanë mundësinë, do kenë mundësinë, besoj unë, që të marrin pjesë aktivisht në politik, duke patur përfaqësimin e tyre, duke marrë pjesë edhe në këtë formacion në të ri politik. Prandaj po ju them, një formacion politik i cili nuk është nga ata që ka një emër dhe mbiemër, po nëse do të ishte kështu, nuk do bënim gjë tjetër, vetëm se do replikonim të gjithë, po themi, fizionomin dhe psikologjin e këtyre 30 vite, diçka totalisht ndryshe. Zoti Alibeaj, kush do jetë kryetari? Kjo është për sa i përket, të shtoj edhe diçka tjetër, pastaj ti lë dorën. Kjo është për sa i përket një organizimi të ri të informacionit të ri politik, por paralelisht me këtë, më duhet ta them që edhe brenda parlamentit me një grup kolegësh, besoj ju duhet i njihni ose do t'i njihni, kemi menduar që të bëjmë një grupim politik. Një grupim politik aty, kur të mos mbizotroj thjesht dhe vetëm pazari, ortakria, teatri hipokrit, por të ketë një zë që të përfaqësoj këta njerëz në këto kohë që parlamenti do të jetë për këto 10 muaj apo diçka më tepër. Pra kështu që janë disa hapësira dhe mundësi ku do të lëvizim. Unë jam vetëm njëri prej tyre, Erion. E kam bërë të ditur këtë shumë kohë parë dhe nuk kam për të fshehur asgjë. Por kush do ju orientoj? Cili do jetë emri që do ju organizoj, do ju bëj bashk? Përveç idealeve, unë i kuptoj të gjitha, por edhe ne duam të kuptojmë kush është kreu. Nuk janë çështje idealesh, janë çështje nevojash që sot ka Shqipëria. Janë nevoja të cilat tashmë janë të artikuluara. Pozicione politike të tipit do mbështesim apo jo drejtësin, unë besoj që këtu është fare i qartë për këdo. Pozicionohesh o në mbështetje drejtësisë ose kundër drejtësisë. Pozicionohesh o në mbështetje të spakut o bën pakt të tërthort politik siç ndodhi me amnistin apo bën komisione nga këtu për të goditur spakun. Lidhur me sistemin zgjedhor. O je për vot të lirë, të hapur, shqiptarët, ta zgjedhin ata deputetin, e me këtë rast, të kenë ata mundësin, që t'i nxjerrin nga skena politike, ata që ata nuk i dëshirojnë, dhe të fusin ca të rinj, pra të bëjnë ato që quhet riciklimi elitave, o vazhdojnë të mbash sistemin e mbyllur të dy partive të ortakërisë Rama Berisha. Raportet me ndërkombëtarët, partnerët tanë, o i mbanë sinqerta, dhe jenë të njëjtin linjë, me të gjithë qëndrimet e tyre, o punon rrëgos si që punojnë dhe këta, me njëri tjetin. Ndaj, këto janë qëndrimet thelbësore për cilat nuk ka nevoj për një orkestrues në momentet ku jemi, nuk ka nevoj për një dirigent. Opse, do duhet të provojmë, Erion, edhe faktin që funksionojnë me aty në parlament, një grup politik parlamentar që funksionon dhe që merret vesh me njëri tjetin, edhe që ka tolerancën për të bashkëpunuar me njëri tjetrin. Zoti Alibeaj, për fakti që nuk po zgjidhni dot mes jush kush është i pari, mos do të thotë që nuk po funksiononi as ju brenda njëri tjetrit, ne duam shumë të shohim një grup të ri. Pse jo? Por ky grup i ri, në fund të fundit, po vjen nga Partia Demokratike. Po vjen nga ajo Parti Demokratike që mbeti me Lulzim Bashën. Pra si duhet të kuptojmë ne, ju lutem, na e bëni pak më të thjesht, që ta kuptojmë. Pse arrini në konkluzionin që s'po arrim nuk po arrim të sepse s'po më jepni ende një përgjigje kush është kreu i grupit tuaj. Sepse edhe si grup parlamentar duhet keni një përfaqësues. Sepse çështja do të ketë sigurisht. Jesh i sigurt për këtë. Po nuk është kjo e rëndësishme. Unë nuk jam nga ata të cilët merren me çështje sekondare apo terciare. Është asgjë poje. Ajo çfarë është më rëndësishme? Çfarë është më rëndësishme është fakti që një pjesë deputetësh kanë treguar, s'ka nevojë fare për të identifikuar. Kush ka votuar kundër reformës që quajnë këta
të listave të mbyllura, sigurisht ka bërë një akt në shërbim të interesit publik. Kush ka votuar kundër amnistisë që godiste spakun dhe duke, po themi, lënë të lirë ata që spaku, ata që kanë vjedhur këtë vend, unë besoj që ka bërë një akt vërtet me vlerë dhe me interes publik. Ndaj, kjo, për të pjesë flasë, sigurisht pasaj unë e kuptoj që ka një interes edhe mediatik se kush është cili në momentin e duhur do t'i keni dhe gjitha, po e rëndësishme, unë them që është kjo. Ka nevoj sot për një grupim, për një pol politik brënda parlamentit që t'i apë zë pikërisht asaj pjese që Ortakria, Rama, Berisha donte t'i mbyllte gojen me sistemin zgjedhor, që donte të mos jepte zë me Ortakrin që bën kundër spakut. E me sa duket edhe me vazhdën e Ortakrisë që ata duan të bëjnë. Unë besoj që ky është jo një interes, por më tepër është një detyrim i secilit prej këtyre kolegëve deputet. E drejt, zoti Ali Beaj, ju thatë që ka një marrëveshje mes të dyja palëve për të mbajtur këtë vend në të njëjtën trajektorë që kanë nisur. Të dy kundër spak. Dhe unë këtë po e marr të mirë qenë. Por nesër, pas nesër, me datë të 2 shtator, kur të filloj punimet kuvendi, unë ju siguroj, po nga historia politike e këti vendi, që në atë foltore do akuzojnë grupimin tuaj si bashkëpunëtor me majorancën për të cënuar votën e opozitës. Si do ja jep një përgjigje? E presë, këtu prap të japë të drejtë që kështu do të ndodhë. Do të jemi në nësulmin e të dyja palëve, me thënë të drejtën. Dhe nuk më çuditë sepse kështu ka ndodhur. E vetëmja gjë që nuk pranoj në arsyetimin tuaj, apo dhe në arsyetimin që mund të bëjmë të tjerët, është që po u cënoka vota e zgjathës apo vota e opozitës, më fali, cila opozit? Opozitës që këto dy vjetë u morë me faktin nëse Sali Berisha do e drejton dhe Partinë Demokratike apo jo, dhe jo me prospakun që ju sot pëmbroni. Në qoftë se, juve konsideroni opozit një grupim politik, i cili sot ka dhe emrin Partinë Demokratike, unë do t'jem koherent dhe i sinqert. Nëse konsideroni opozit, apo qëndrim opozitar, të votosh bashk me Edi Ramën, kodin zgjedhor, që vendos listat e mbyllura, ndjes, po kjo nuk është opozit, sepse nuk mbron interesat e shqiptarve.